Transporti i kufomave Atdheu. Jemi këtu për t'ju ndihmuar. Bëjmë organizimin e dokumentacionit dhe transportin e të ndjerit nga e gjithë Europa për në vendlindje. Transporti bëhet me veturë dhe aeroplan. Atdheu. Zot e din. Tu shëtit. Në kosha e mirë. I ka, i ka një javë dit, se s'e kam po hiç. Se ka ka shku, që që kalona burrë, qërë, qërë. Këtu shihet se s'është njeri gjallë, njeri gjallë. Këtu diçka keq ka mujtë me ndodhë, as s'më ka thirrë, as s'e kam po, se ka ka shku, ka ka hik, ka u zhduk. Ishalla s'e ka vra kush, s'e ka myt kush, në esencë. Mos, ja se më vjen, po më më dhimen paret, pa bde për xhenaze, për kësi, e paguje hoxhën, e paguje ata, e paguje ata. Se jo se më dhimet nesër, po të kallzoj. Garant e ka bo naj mod dika, ka met, tash ka është. Që s'nihet hiç kërkush. Tabib. Mm -mm, S'është që, që thirre sa dush, kjo s'është. Qëra, as nusja vetë nuk u këtu. Oj, nusja bocë. Ja. S'është. Që? Gumat e BMW-s, ka i rrinë ti gumat e BMW-s, pa i marrë me dalë mi shlajfit mërë tash, pës. Qëre dushki, ja, s'është kështu. Dera shel, ku ka? Garant s'është kështu. O, cabib! Ha? Mos është në banjo mërë. Mm -mm. Pa cabib! Ha? O cabib! Ha? Ku je mërë? O, që e mërë? O, baca Bib! O, baca Bib! O, baca Bib! Hajde, hajde. O, prevaranti katunit! O, melashja katunit! E, po. O, fulleranti krejt Kosovës! Hajde, hajde, hima. O, dallavërgjia Veç, rrugës dhe veç, toksor! O, biznismeni pa asnjë cent në xhep! Faleminderit ton ta tituj se ti e A? a i kom merituar. Ti e meriton kryeministër me konë se edhe je rrenc edhe je dallavërgji, dyja ti ki, ti kryeministër meriton. Rrancë, no? Pasha zotë, të në zeza ti ki. Shka po. erdhe, veç më me findu me fjalë. Jo, për besë, hajde, ngom. Hajde Jo, himrana. Jo, sem të himrana. Shumë si te unë. Hajde himrana, më kam i do flinje promit, me rana, o, me mozo, kam edhe kep, i qesën për mi mos kep, e qesën. Më del se koha mirë gjithë ditën e Veç gjatë veç, kam nejt për jashtë. Jo, për në bërë. Pse? Edhe unë bëda s'di pse se shita këtë me shku në banjë të kun. Hac mër. Wallahi. Baca Bib. Me dorë kanë janë në Ballkan me qitë kryt. E shka u bo kështu baca Bib sikur sikur me pa gjujt renja mër. Nuk kanë qiru edhe plokat u ti gjotë. Që, Kur t'jeti zoti i shtëpisë gjallnik. o, fugat mi kanë qitë këqilja, ata po kupin, po livarisin. E shka sikur me pa gjujt renja mër baca Bib. Çfarë? Ja, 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 sa, i kanë cu, vëlla. A kanë cof kështu? 17 i ka pas bo, Oh? i cëfë, dyja e dhash, një unë të falë zërë që ty, kështë me bo sevap, i nga në gjunam cëfën edhe këta. Edhe A lodhëm? kodra ka cë, ishin mitë këlysh në titë, ty thithë. Ishin mitë, shki me bo. A vlo, ja s'ka të hec marr kur gjë. Ja, e që... Kjo s'dhez. Ja, o, se mu. A? Nuk e ti, vëlla. Kështu që që e kish netën baca Bib. Se kam as shnetën, se kam mirë, po, po. Ha, ha, kuft. He? Ka donë një mulla. Mollanin ti e ki pas, daj, baca Bib. Mo, qëre, mollanin se ki pas, po e ki pa shpik për mos me punu, daj me hik pi punë, thoshe Martinun e kam mollanin, s'muj punoj, e kam mollanin. Borri unë, që ti gjo vish në bark. Ka e në unë. A vlodhe më? Mirë, pasha zotë mirë, Kejtë baca Bib. rahash nësh. Pasha zotë mirë, erdhëm se Herët be pas kjo orë ka si marrë pak më herët, ngom, se zgjedhjet janë në fund dhjetorit. Po shka herët? E ka mo, a? Herët. A, na diaspora, kena biletat papore, këtë kena ardhë me votu babin. Oh. A! Pas një blloku këtë vend, a? Pasha zotën, ky smeç tash të put ja marrim 80%. Ani, ani. A, kja u ka mul, baca Bib. Ani. A, jo hajna të luftës, jo krejt në burg, në burg, në burg, në burg. Albin Baba. Shtibe i A? notë me neve këtu. Pasha Shkajna zot, t'ju bo. pasha zotën, ky smeç tash të bohi këtë bashkë jo, vetëm kom jo mujt. Bahe kejt bashkë vetëm kom ju mujtë. Ajde, Kine ajde. ardhë kejt, ka marrë une, veti katri, Bajanoki, Ah. veti gjashti. Bajanoki tjetër, veti gjashti. Ka marrë do shekna pas do kujshije, do asi, po të kallzoj, kina ardhë, nja 40 kina ardhë, na me në aeroplan. A të thëmë diçka? Qysh e keni nis me dashtë e përvëtëni, shumë frik, Ha. shumë frik keni mja kësi shpinë. Ma e men, kom ju zhgënjy edhe juve. Kush kom në zhgënjy? Që ato që po Pasha zote, jo marrë burrë, veç kismet, në në dhjetor, me, A, për me politikë, a festu, më të për me politika, festu a- vitin e ri, jo, jo, veç jam në gëzim, jam në gëzim, po Ani, sabi, me shyqyr. vitin e ri, kismet kena me festu me të 28-ën. Ani. Lap, Ani, lap, lap, ani, kismet, e ani. që përdzojmë ju hojna, po. O, po, po, A? po, ani, A është mirë? Mirë, A? jo, bash mirë, po, Pse? mirë, ani. Me fitu vetë vendosja, është mirë. Jeni qu pesh, bocët. A? Mone se keni me hongër kryte ju. Ja, ma fort. Martin, po, A vlon? po nartë, po frenka. Ku je? Hina mrena. Ja, po, jo, ma, se soft, soft, Po, tash. po, po. E shka kilo në burrin pa fshin? Ku, ku je, që, që, që javë ditë që kam marrë, s'të kam po hish, më? S'po dal, jo, mrena, jam blloku, jam shel. S'po më ipet me dalë në parabara, si qërë. A ko gjatë reja? Jo, për me je pa shef, shka? Jo, më ka, më ka hyp një farë stih. Ha? Kom vendos me shku dikon. Një tre muaj. Ja, ja, mos e nëshë. Ja, ja, baca bib, ngom të Ja, rrejt. këtu, këtu, Pasha këtu. zotën, të kanë më të thonë se nda- ka, garant ka rrejt në kush ka thonë hajde në Gjermani, Ja. se t'japi punën, unë. Pasha zotën, ku të shkojsh atje s'ta shel telefonin. Jo, bes ma punë. Nuk ta shel telefonin, Po kush. jo, jo, në Gjermani, as në Zvicër, as në Austri, as kërkon. Këtu në Do me Kosovë. më shel të me dalë me, me rënu në banesë, Ja, ashta? ja, ja, veç unë vetë. Familjen këtu i lanë. E këtu këta veç më këshyrin për këtu. A unë do më shku vetë. Harkuft. Shka ashtu? E bona një test. E bona një test, më thanë keq. Ka dalë sida, shko. Jo, jo. Shka? Sua bezi. Shka? Armia kuale. Armia kuale. T'ja gore. Po që të tregojnë thët? Aha. Po, valla e ki, po të kallzoj. A? Tu kull keq koke. Ndoshta po. He? Kuj këtë fart, atë fart testi? Një 3-4 muaj do më shku, më mshel qëtë. Edhe me bë hallakam. Me të trazu këtë ven edhe qaq. A, të pasanzon policia me nëj dënim me nëj sen, tash të të Ja, shtin borga. shumë dinën, jo, sa burr, tre vjerë dënima i kam. A? Sa të më nalin kur gjo, kur i pagun kur të muj, thamë edhe hajt. E janë tash kanë vendos me të shtin borga, shka? Jo mre, jo, vetë du më shku me hi. Jo, Në borga? Ja, valla e thuja gati si burg, pa aty ma zhalist është. Aty Po ti kallzom, shka, kuj ka të më shku, marrë se mazin e jetën, kuj ka të më shku, milon familjen këto më shku vetë me i. Kallzaj. Ja, mos po të kallzoj se më. Jashtë si të dal? Po, ma më fryun. Në burg jo. Ja, ja, ja. Burg, po burg me po. Po a s'ban me kallzu, a është sekret, a shka? Ja, e kanë më po, dy jo, ja, ti gjallë, edhe ti ki më po. Ki me nejtë vëlla te në sabat më këshyrë, se gjumi s'ka më të zonë, ma e në meshka për të thëmë. Ki më bo budol, unë e bile fitoj në sen, në hifsha për thëmë, në hifsha. Jo, jo, ko më shku me bo protesta, Po. para që së shpije që ty, ko me t'i thirë, kallabllak, me t'ja thy me gure, me këtë, ja, kanë me mështi mana, Cëllë ja, shpi? ko, a? Far proteste? A, po do me dalë në protesta për penzione për kësi sana sha? Ja, për- Edhe unë e mas teje. Pasha zote po, për penzione më ja u rritë se jo e meritoni jo plesht. Jo e meritoni, edhe ngëm. Jo veç ata trafikut urban. Po këtë kene me dalë në protesta, edhe mësusat le dalë në protesta. Po, në autobus kurs heci, sa për mu, kur më të shë. Po për penzione, a për shka le të dalë në Ah, protesta? spinzia, shka me bëhe me 100 euro aty gjorë pa mpirë, sa s'po dalin. Po a tho ka me dalë në protestë? A? Po për shtë sen. Ja, për këto, për mu. Për mësusa? Nga shka, o, kur, mos t'ja A, për japin. çmime, ngëm. Çmimet sa hi janë më shtrejta se në Zvicër se në Gjermani janë çmimet. Po, po, Në qoftë se po, ban po. protest për çmimet shtrejta. Po të kallzoj edhe unë me ty jam shaty, edhe pse e votoj Albinin, ka me dalë në shesh. S'ma nin për atë punë. Niva që ish bo 6 euro një tabëll, vo 4 Po. euro pula. Për mu në ta bojnë 16 euro. Për mu në ta bojnë 60 euro një pulë. Ja, për çmimet shtrejta me protestu, gjithkund Ja, protestojnë. dhe baca unë bi. jo. Ha? Janë dalë shamë, jetë që që ty. Im tranua, unë të shtrajtojnë këtë. Nuk nallet rrëskjo të gjo. Që ato sha e ki shkru me të hinë qëtu, e me dalë që knena, kur s'un ta nalë, në t'i bojnë 1000 euro një vu. ah, pet, unë e ho. Jo, mos po. Ja, Po kuj far proteste këtë me bë? Për shka? A? Kuj ka të më shkua? Shka ka të më bë? Se s'm të mujt me të kuptu. Mos më prinufshi. E kum bo një jetë. Me t'i shku, me t'i gjujt, nashta edhe me zëll kom i gjujt. A më pa i, ata në timotin punë të veta. Doshin me ja nis që ati far marifeti, që ati far muhabeti, edhe unë që aty. Pa mu, ja, kom i që. Po kuj ka të më hima? Hajde të di gjë, ku ka të më hima? Jo, më se di kërkush që Ha? sekreti kom. Bifasi kom ja u. Ku ka të më hi, se s'm të mund me do nëse sum shtin të të bëj po do me protesta. kallzu. Nëse hi thot ka me fitu por. He. Kuj ka të më hi baca bi? Të aja shpia ku po shkojnë alamet burra, alamet gro. Nëpër hotele, nëpër këse? Ja, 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 shumë të anë Hala ma mirë, ma keq? Va, da, da, ma mirë. Ku more, baca Bibi? Te vllavi i madh. Po ti je vllavi i madh, po s'kena vlla tjetër. Ja, ja. Ja, Atë vllavin e Bosnës, po ajo është i dyti. Ai ndërmjet neve dy Po. Ja, po ai vllavi i madh, po t'i dhon këtë 200.000 euro për 3 muaj. Ku ke pati? Kur mi ke dhonë be Martin ti qato? Që sa vjet në Zvicër, i përmen, i përmen 20.000 euro, mi në që mi ke dhonë, që 30 vjet. Edhe qëtu kom t'i kthy. Vllavi i madh, jo po baba, se jep pare është Albini. O t'ju dhonë lehona, o t'ju dhonë bojgjve, ja, o t'ju... Ja, unë jam, unë shtazonë si mjetë kurrë, as kam beba. Kush të të dhonë 200.000 euro për 3 muaj? Vllavi i madh, vllavi krejt Kosovës. Jo veç mu, kuno, kush o nanq, kush i fiton, ja, ja, krejtve ka 200.000 Ka donë veç pak. 200.000 janë, aty i ka qita në stol, po. në tavolin tanë, I ka një rifi, ka paru. Vang, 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 ka pari ka qitë 50.000. I ka qitë aty, tak, Kshyrni, ku është ja marrë menja që jonë nanq, i ka. Ato janë të nejtë, të pritë. Do më thonë, i ka do me hi vllavi i madh, në koftë që se po menoj unë, i ka do me hi në Big Brother. Ha, se s'u një gjëshemnin. Qa aty? I ka do me hi mu bo tevdil. Po. I ka do me hi me ja marrë vetit ftyren, Ja, ka ka ty, ko me ja marrë ftyrën. Ja, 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 ja mas pori vetit. Me hi, ko, ko me hi me faqe të bardhë, ko me dal me faqe të, e, me faqe të bardhë. Ja, ja, ngom. Në koftë se i ka do me hi në Big Brother, hmm. ki me hi me faqe të bardhë, e ki me ja zi faqen vetit. Pa faqe të bardhë, e ki me ja zi... Po e di, po, sam pa bo. Po e di. ja, po e di. E që se ku mytë në unë. Ki me ma zi ftyrën mu. E be re, ku më rri shpirë. Po se e lypke. E po çfarë punë ka do me hi Big Brother? Po te o te mu s'm ka met mo. Borxh, më shku me lyp mo. Ah, s'jep ja, kush. Ja, ty s'jep mo kush. As me dhon borxh po pranojnë për mi e bënu. Se po thonë paret haram i ki. Ja, më tu je tu bo hajgare me mu, e je me ble s'kam çka ble, s'kam po me shit s'kam çka shes. E e fundit e fundit më ka ardhur thika nasht. Hajde dalim për. Po hin çati po, po do shkojnë na. Edhe na ditë pse të parë në parabërë se mo. Tre muaj ditë jam, a je tu nguc, a je tu nguc, a ki me sahi. Jesëm të të nguc. Ja e kom vendosur, nijet e kom bo. Jo pasha zotën. Nijetin e kom të mirë. Jo pasha zotën, nijet i mirë me shku me hin Big Brother, sikur me kon të shku me hin n'Qenef. A o nijet i mirë? Se besha ka. Çka bëhet në Qenef? E ban mut. Po. Një hish ti që aty ki me bo mut. Sikur ata tjerë. Ata janë manhia, mut ata, mut E ti ka do me hin mu bo mut me mut, a? O, nga shka po të them? Si më së të qesë Ja, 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 ja. Jo, unë po s'kish një minime. Ja, ja, kjo punë des. Jo, unë po s'kish një minime. O ti pshusha nominimet. Kish një minime. O ti pshusha, baca bib. Jo, unë dy, dy vetë kom i qitë për aty, të mojnë më. Le më mos e qitë mas pore që ti shikat të tua, pikë tu hit, martoj shikat tua, martoj e vlad tu. Mos hin, baca bib. S'pi merë kështë, të gjo s'pi lyp. Baca bib, ngëm. Ose të lyp. Vllat kam. Po, ani, edhe më kam bacukni. Ja, ja, ja. Shaty me hi jo. Shka dush ban, shaty me hi me gazit, baca bib. I ki do vjet. Kush ka hi që aty, ka dalë me faqe të zezë. Se s'ka hi kush në vjet mija, halo se ka bo në cuk aty. E ti ki marrë ki pori me bo bërla. Ha, qaty. S'vje morre. Pse bre, po, për pore, o ti gjorë. Ka hup more, po, baca bi, për Shka po, dush me bo, dush me bo për pore. Për pore me punu, mërë, baca bi, me shit në i sëndrit. Punë është edhe aja, kom e shku e gërmozin, kom, a di me sa njeri kom u rrok aty, o Martin. Sa, me sa njeri kom u pilo. Baca bi, për me hi aty, do të me shkatru familjen. Ja, që familjen që pilon. A? Ja, ja, do të me pas familjen e shkatrume, do të fëmijët me pas rruga. I rajun, i thëmë shumë, pa kërkon jam. Duhet me konë rrugash, duhet me konë me pi drogë, do të mi pas të në faqet e zeza, do të mi pas. O, ju thamë ne, ju thamë, tri herë kom hek gjokin, se im konë i drogerum. Edhe ju thamë, s'kam kërkon jetim jam, më ka dek edhe nënë dhe baba, i dhimë në nështë. Jetim të edhe vjeqa? No, bo, fëmija, pa num, pa bo. Të këtë në desë edhe vetë o jetim. Mo. Shka të bëdhon të aty, se s'po kuptoj, shka? Krejt shka kam për vetit. Komplet energjin, krejt shka kam. Po shka, shka energjin? Ma shpari, ma, Martin, kom e hi ftoft aty. O, kallë si gjarpni. Mos me dhonë qere kërkuj. Atë në të më shojnë, unë vishë bëj anë, janë mirë, po, bat, po, mirë, mirë. Te ti hanë sy, që ja zbulojnë e sekret, shka. Ti kapi për që aty. Çdo javë, si mos t'i qes ka dy pi aty, në fund tre mujve, si mos të më poshti mu aty, të hyp me një farë shkomi, se tre vetë pi qitshin, që dhe zeve në po i dy që tretë. Te i shkomi kur rënë dexhalli. Ti në ventina. Dhe gati qashtu. O ti hifsh në xhenem, në hifsh në Big Brother, ti hifsh në xhenem. Po thua. Pasha zotën, me të një kush, fëmija tu me bo me më thonë, edhe i tham, jo, mo bre mi se i kini do vjetë të zbana, se me Po më thua thonë, shko aty u krye një shkrujtë me dorë tona. Xhenemin, sigur të kini 100%. Ja, po Martin unë e poshtë një unë hini me bismillah. Ku hini? Aty. Bismillah boni, bile po fal ka i than. O? A. E ti do me hi aty me dhon vajza? Pse s'po shkon xhami mër baca bib, sa i menon çdo. A? S'kam drejt. S'jam hoxhë. Për ata jam gjys hoxhë. Aty, a, ata i kalli aty. Baca bib. Ha. Nësë më pingasë së më Ja, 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 A si ma i masë unë, me të vetën të jam e shku atë, unë e ku vindor. I ma lash me gru, gruja më ka thonë shkëm ka puth në moll. Kur, ka thonë s'këm dosht. Po ajo vjen ata bën atë pasi. Ajo budallicë është. Ka thonë, edhe fli, ka thonë krelon bia aty së dur. Më së më ha ushqimet aty në më ka thonë. Se muj më të hilmu se ta kanë noti. Ka thonë tabip i shtëpisë. Ai kum thonë u kry, ja kum dhonë besën. Qysh apo të më gruja më ka puth në ballë, më ka thonë ku të kum dorë gjithë. Ama mas e ki marrë që të vindim pek, vëllai thash shka shka ka, ma ka hek kapuqin. Edhe më ka puth në ballë tri herë, jo një herë, tri herë më tha, hajt burri jem, shkëfsh e u kthefsh, shhefsh me kom gjath, del me kom smajt tha pja ty. Qështu më tha, edhe më tha, dalë faqe bardh, qysh e kon daj, ma që s'na ke korit konokën, Ja, sa të jo. qysh kanë orë njerëz kanë lyp bërë këtu ti, këtu, ton jetën, qashtu shkofsh edhe dalë. Ja, Të të katër gjem bëjshin skle e kapi gëzim. Qikat e mija, Jo ke shpjeri dolën fare baca e, bib. e qikat e mija të të katrat, i kanë rruf luk, qelë. Kjo s'ma Që po vjen me koj. Baca bib. Ngo Martinin. Jo mirë, fa familje kam, Ta- që kam për krahin. Ta do Më të konë mirë. së kush më këshë liqit. Ja, ja. Qëre, unë e di që aty ku lubi drejtni mu. Po që ta po të Edhe, i majmuna me shka dush. E ti? Po du mi imi trazu. Mi u kalzu që ka majmun për mi... Dreq për mi dreq. Ha, mashallah të kjo. E? Vend se mi e dhoni mesazh të mirë. Ashtë Për edhe të rrit. gjani unë, s'po divës. Me e dhoni mesazh të mirë për të Po, rrit. për pare, ka ma Martinovu. Për pare. Baca bib. E, Mas e, pare, shumë- ngam. Ja, ja, ngam, ngam, Ja, ngam. shumë më likshta, Ngam. shumë më thenan. Kini me flejt me një sob 20 vet aty. E di, kum Gra, para. burra bashk. Ja, vesh në është, a? Gra burra fleni bashk aty. O. A a ta ban kabull e shoqja jote, e fëmija tu me të po burrin plak tu flejt në sob me gjend huj aty. Burra gra. Ka thonë, mas jo çmimi 200.000 euro, gojle s'ta këm. Jo, Se gra jena për njërë. pare, s'ka. Jena një. Gru s'veçoj pare të shtëpia. E. Ajo të bën halal krejt. Nga po ca. Ha. E dyta, kimi himu la në sy kamerave. Ja, ja, aty s'ka, aty privatësia. Ku? Në banjë. Pasha zotë i Ja, kam ja, po, kush me nërë me thonë, të himu la Po, që bre. shto bajke, a? Po, po, Pasha po, po, zotë. Baca Bibi kam Ha. pa të nejtë cullak që shtu i shelshin ato, të nejtë cullak burrat, ti ro gjyksat, Baca Bibi. Ani, po, nësë që masi. Jam, jam nolin zemës, nëse i shfin shumë, ju i zhek, jam qesë në tresh, s'kan qorë pa u vish. Hati. Baca Bibi, e kam po e kishin një farë bazeni aty, Po, ku atë hishin pula, ishin arsy halkit. Unë bazen, edhe unë hi, po s'gëtë nët, hi i rri që aty, te në qafë. Për vëllitesh, po. Po, a më nxe. Do me him, aty, do me thonë me him, me, me të le farë budale, me hi edhe tish aty. Po një me, pse shumë ta qej Po ti në boje, më s'ke shku me nej, ku të kam thonë shko rri një javë ditë, thëshe s'muj me him u la me pleshe me plaka aty. Ja, me pleq me plaka, jo aty, s'kish pleq e plaka, veçon, këtë ri. Martina, për një me, për një me patisha aty hin, mu la dhe të shohin. Pasha zotën, episodin e parë, më nërë me thonë i ka hek kapushat ajo shika, një bugar kish aty baca Bib. Oh, Bugar ka, shka të lërë ty me bugar vëlla baca Bib, shka të me lyp ty me bugar me nejt aty. T'ju kallëzoj që shqiptar jo shqiptar, me ples kam me hi aty. Bugar dajm, kur si kena dosht. Ti kallëzoj që, o, bacu, ti bugar i thëm. Unë jam shqiptar, zemër shqiptari. Unë e hilon aty për me këse të shkurt aty këtu, një ma ishte këtu. Baca Bib, Sa paqara aty. Baca I tham Bib. hek mi 5.000 euro për 200 mishit, hajt. Duhet me hi, ata shohen për lahen, Po, kam qi vjetë e mija. jo pse ma Qysh thot. janë të fulja vjeki intranetin, pishtë kirin. I lo pa vërles. Baca Bib, ata shohen për lahen veç për me dalë në prime. A je i zotë ti që të mirret fytyra, me himu për la, me naj gjala, me naj shik që aty? Po ja shoj me shka ko. Edhe mizat në zit. Shtekirat, birat e shtekirave ja shoj. A se kom dërë. O Martin, aty si ti unë e ngëm, unë e budal nuk jam, unë e kom përcjell, e kom këshyrë. Aty kur ti jesh dush më koni pa ftygër. E unë e kom një, aha. As mos më tardhin, unë jau lujt ftoftin, ka njerë jau lujt kështë po nervozu, veç mi shti ata. Pa i shti mu rrugë me zveti, nuk kam me lëmë. Edhe dalë në trapi këshyrë. Baca Bib. I prinoj keq, këtë në të më thënë. Edhe familja më kanë thonë ani. Kur Shtyn në ftyrë ata. Ani shka veç fshina, pse? O, Po, po pse? shojnë. Ani shka dhe një shoj. Tani po që që në dhomë të rrëfime aty me të se me të këshillua, me të asim. Si në gjyq, fill vet. Po, Shka s'reja. S'vjen mor, a? Shka s'reja aty. Aty do të Ma ka hyme bo për- kështu, ma ka bo kështu, ma ka bo kështu, e kanë, i kanë, sa kez i kanë nu, ku mjerës, veç mos më po. A mi mi remi, thonë edhe atë punë më kanë. Veç mi fitu po. Për 200.000 euro. A të sa janë 200.000 euro, më të nu. Më më baca Bib se e kanë buxhetin e limituar, ka herë nuk e nuk e fiton e buxhetin baca Bib. Mbje- Do të më duru mbje- unë për baca Bib. Bje gruja buk. Ja më ka thonë bis, lon pa buk. Ja, ja. Martin, nuk më nësh me masi. Sëm, e kum vindues, mu ka bo me një tarak. Ham shurjem. Ja, ja, shush, ham- jo marr baca Bib, po ti ki familje, marr baca Qa, liri? Bib. Ma marr baca Bib se ti ki familje në rregull, i ki shikat, i ki Po djem. që ka qikëm ata i rajnë, me thëmë s'kom kërkon. Jo më do, me ka ketë, me shka ko. Edhe se kam Po pse do të më rrejs, po kuptoj. A, mu bo ma interesant, sa ma budall aty, sa ma i tren, sa ma faqezi, sa ma i vetëm pa kërkon, a, i të i lujt, aty po fiteshe. Për ndryshe, shkon aty, kalzon, ti aty vajz, e bon, kalzon burnia, aty s'ka, burnia, aty shtëpia, nëhet, aty s'ka, aty s'ka marifet. Baca Bib tash E ti kum mos vendos që aty me po ti tash mos. Ba, dhe kum shty jetën të munu marnu me marifet, e me njerës, e me të mirë, s'më ka hecë Martin që ku ku met nuk më kusha. Bile, bile ta t'ja qes një mistri, me shka? A kum provu me lyp të gjërla. I shit që lyp të mija të mira, shkisha i marrë se lyp shtirp me tricica. Së më hecke. Bre me ato, bre me ato, me bivija me sen që, kumet. Më rajti gjorë, tha i bën 15.000, veta një unë 2.000 euro, tha. Që mi bën? S'po hec. Me njerës, i kum gra të jetën, ti e din. Nuk më ka hec. Ti më edhe aty njerës, thon. Edhe aty vëllai kam me vlu. Man Që- kam me vlu, pe di. Më në vaki dali tran pi aty, po ndosh. Që? 200 euro, ja që shpime. Shpi. Jo bi. Ja, ja, ma mos, ma mos se s'ka nevojë baca Bib. S'ke nevojë me kajt, mos u mërzit baca Bib. Do më thonë ti për shit punë ku kem shel tek ti ish tashti, që ku këtë jo përcjell strategjinë aty në ato, a? Po di me ditë pak a shumë fillimin ta Ti- tani. Si ti- ti hin lojë tani më unë, unë di çka bëj Ti vetë. no di do më thonë rrin para televizorit ti qysh ata budallt. Kështu që. A. Që mirë, pas e vendos me një familja të pasan për kratë, pasan Bashkë flen puth në krejt, po boll. të kallzoj drejt. Ali besara shë këtë më vit. Bashkë të flen krejt, ata në herë flen, se s'ri veçu. Po unë qyre në vikas natën, ti e din, gjysh bëj. Ah! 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 Hajde dolën pak ma shikni. Po, në çot. Baca Bib. Ngam veç pak. Është i i ot i Ka dalë. otroviti. Që po heshe. Po. Familja, Ja, me hip. familja, Pa hin s'kam çarë. familja pas kanë për Do kratë. do të edhe me një atë. Ja, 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 ngam. Që po heshe. Po po shkojshe hajde deri në finale, po të hajke dreshi, se po budalla, budalla ka na fok. Po, budalla ka na fok. Po shkojshe deri në finale, baca Bib. Që s'po ta jepshin çmimin për merr dikush tjetër. Ja, është bën ashtu. Po a shkoj gjeste për baca Bib. Ja e votojshin gjestin, ja e kanë dasht gjestin, ja se kanë dasht kanë hish. Edhe talent djali, edhe dike me knu, edhe bajke hajgare, edhe u mahitke. Më lojtar më të mirë nuk ka pas Big Brother e najherë në histori të njerëzimit, Po, s'ka tani- pas lojtar më të mirë. Tani shka? E për zonën dul për jashtë. Që po të vjeke puna prej të zotë edhe ty që ashtu. Edhe të shkon në fytyra, edhe bohesh gaz, Ja vla fojnë aty në. A? Unë thamë Allah shka mujta, këtë energji tem, këtë shka po ta mundësi dhash, i fajsej ata, ata hin në, në hak temin, hin gjyna. Unë si me ta, e, kush më smillon porët? Po të kallzoj drejt. S'ka mo tani. Baca Bib. Unë i ti me. A ban men që ki me dal tani pi aty shët. Po, po talun për me dalim të hi. A ban men që kanë me të po holki na për të po me ki me shku na për dasma na për sene. Ja, një ku shkoj tani harrohet. Ha? Tre muaj shkoj harrohet dikur. Pse bre po shka tani? Shka? Veç ty që të kanë lënë men qështu. Po më duk që pesha vete në vorrim kur shkoj, këtë kthehen këshyrin ka unë, këshyre ky fituesi, që ka fituar çmimin 200 mijë euro. Këtë lakmujt. O Martin, këtë kanë qef me hi qëtë. Gjysa e shqiptarëve kanë qef me hi, po që s'mujnë me hi tani në për Facebook aty, veti këshyrin, veti shojnë, shka s'ju thujnë. Ti mos jashtë pse me këshyr? Po që kish ka shesh Jo, po miliona klikime ishte marr. Eh. Ata dikush ti kqyr, ata gjerman ty bi kqyr, Ja kur si morin vesh, shqiptar të këshyr. Po getë që, unë Nga. qëre, unë i morën për findim. Sa dush të tha dil, protesto për vu, Ngam. për asi, për asi. Sa ros kush e A i Martin? ke siguru, a i ke siguru votat mas pari, a di se do të me të votu dikush ty aty. Po. Atë për kana e kush ty. Po, po këtë katuni më kanë thonë veç hin. Na ta japëm. Edhe familja, edhe fa, familja e, fam, e grus teme, krejt. Po krejt 12 vetë jeni pas me 12 vota s'fiton. Katun e krejt mi mbledh, nuk nuk jena nuk jena 30 shtëpi, ndoshta jena 200 vetë në katun tonë krejt. Kanë bojna sponsor në Facebook, po më shumë bën sponsor. Pas do të më votu diaspora. Ha? Do të më të votu Kosova. Po në gjithë sa për shpërzej, sa që këtu edhe vinë votojnë, edhe, edhe për vota, qytetit edhe për mu. S'besoj që ma kthejnë shpinën, se më dojnë mu diaspora. Kush më don ty? Kush më don ty? Allahu i lashta. Po ti s'ke më rrajt, se më kanë thonë që dojnë, në men, në lom. Pasha Zotin s'ki lon njeri pa mashtrua, pa rrajt, që në votof. Edhe atë më dojnë. Që në votof dikush ta prej e ku është mas holti. A je më mirë, o ti ndom. Apo jo. Ti në vend, ka dalë në vend si mu kshu, me bo apel, me shku te shteti mi thonë nalni këto emisione degenerume, nale se na shit fare, nale se na shit faqen e zezë, nale se na i për na i prish rinin, me dalë me bo protesta, ti shohësh, e thonë du me shku, mu bo gaz, du me hi, du me hi në xhenem, mu bo Dexhalli i krejt atyne xhenemlive aty. Kuxhobashi kudra. Kuxhobashi kudra. Më mërë baca Bib se nuk i ki met. Më mërë baca Bib se nuk i ki vjet. Keshën hollë ki me mu o baca Bib. Se jam tu punu me njerëz me hakikat pa ma dit kush një zezë që kaq. Tu munu me rujt familjen këtu, tu munu atje. Tu munu me shu pare me bo dishka me shit dishka ndrit. Del ti në pleshni! Në pleshni ja shet zonën e zi non stone, ej, non stone. Non s'merr vesh. Ha? Ja vesh. Jo më dha jo gjithë ditën e gati digitron, erë me ne që të tonë. Po, çfarë tha? Than shumë Big Brother. Than? Se se diçka shkon, se unë nuk e ke kështu përpara. Tash si ka marrë vesh që pe hi Vladi. e tash pe këshyr. E tash e këshyr, ha? Ja, po, tash po, po, thot për hatër. Edhe po të keshet, ha? Edhe u ka të keshet. Pse be ma të shka ti? E kishit nonën, e kishit nonën me këshyr Big Brother? Në shpi të këshyr, mm. se kom qinë stadium me këshyr ma po holki. Në shpi të vetën. Po është zotë, baca Bib, në pash zotë. Në di shka është njerëz i lopë. Gruja më ka thonë, po vi edhe unë. Ku me hi? Aty, thash jo, se të më ucën e mbjej noti plot. Mu ka zit të dyta. Baca Bib, a mos keni të banë, mos ju ka shkru në kush, ju ka banë kush në sen. Na, është të kujt, i vetë sërë boska qatë punë, kanë që të sen s'kanë. Baca Bib. Që dy herë vëlla, të gjithë gruja këse fërfere, pjellta me flokë, me shtinë në prak, po bish pi marrë pi gjuj. Jo marrë do të më marrë me djeg. E kam e boj këtë pra bë. Ja, ja, do të më marrë me djega, ta në kohë se gjonë që se. Që ta vana keni vu vot punë. Ku je mulla he. Ngam, nëse keni vu në tavan, edhe po, nëse gjoni po që se fërfere. Plot ka. Me këshyrë teshat, mos e keni të shkyme në ikona në sen. Po që xhepat veç të shkyme më rrin. Ty xhepat rrin, dam të shkyme ty. E di unë për shka. Baca Bib, mm. ngo Martinin e kesh. Hajde, hajde, pasha fol, në pasha fol në herë për mirë, edhe sinqerisht, që tash jam të Kur s'më ke fol? Shë, kur s'ma ke dosht mirë, më. Gjithë ke pas qef më po daha ma pur. Dajma, dajma ke pas qef me orë të ti me t'i lip 25 kg mill. Dajm, s'ke pas qef më po t'i përparu. Gotë ti mi ke lonë fëmijën starabit në shpi. Ty ju thonë hajtë se ju mon migja, ju mon migja, kur u bonën me punu, tash po pritojnë, ka hinë pritesa, Tash po thënë, ku e ki, ku o migja që na the ke na moj. Tash po harrojnë që kanë bo ata ka 40 vjet. O migja mos koft. Po do të me punu unë për ta. O migja mos koft. As mu, as mi lonë që mu martu kur dhe ishin mu martu. Të ishe ju se jeni tri, tash po thënë jesi na plok mu. Baca Bib, ma mirë, qëre, jo kanë rritë çmimin që fole ma herët me të me dalë në protest. A ka që kanë rritë qikat flukt? Po. Po. A po doket mirë? Po, jes po më doket mirë, po kur e veta, pse, falë. I kena harru edhe pilojna me limon. Thë, po shka? Tha, kur ta dolin qira, ta dolin dredha, dredha. Ba, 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 ba. Sa tha, gjithë i kena bojt drejt, a fluk. Po kanë qef me dredha. Tha, ju kësha që u bëte, të na i frizer kja, tha fasi ju. Po të në original me na dolin. Baca Bib. Një shpi, një shpi gjin, unë e unë e pe prinoj, tren tjerën. Jo një shpi gjin, po një shpi e gjin. Një shpi e gjin jeni. Baca Bib, ngom. Boll mirë tha ma herët me dalë në protesta. Po jo me dalë në protesta për me hin Big Brother. Po me dalë në protesta se jo kanë rrit çmimin. Jo, dhe sa për atë punë kallzoj. Ke që ky popull, ngom, ke që ky popull. Sa veç unë jam të honga, veç për mua i kanë rrita, që po çuan më qert. Veç unë më çu. O baca Bib. Qështu që u në një protest, më shtinë ata me flamura, lora, lora, më të më morë ftyra, tre muj ditë media të folë për mu. Që zalë mu. Që tashti, bac Bib të emit pi tham, po edhe jo po jo tham. Ha. Sa merr një yrysh të këqyrë degjenerime, të këqyrë emisione të këqija, të këqyrë emisione që na shitën faqen e zezë. E, tash e ma këqyrë në mu. Jo, Ha. mos gaboni. Ma mirë marrë bacë mu shu me dojë me ngrit zonin, ja për rrymë, ja për ujë, ja për rroga, ja për çmime, ja kanë bo jetën me ata se nuk e nuk i intereson kujna me ngrit zonin për kur gjo, diçka të harit, Ti në ka këtë shumë shtet. humanist. Me ngrit marrë zonin basabib në Zvicër, 2 cent me po me të lujt çmimi i tomlit basabib, shohen krejt bujqësit i derdhin tomlat, Ata i derdhin. budall, bo janë shtet. Zvicran budall. Lloj budall. Budall. Francez Bacabib, Ha. për një fjalë që ja kanë rrugë një shkronjë, janë shu, kanë dalë në Po. protesta Ha. për libër, E kam bo Për- nënë. Jo, dhe në të më ndrojnë emrin e mbi emrin. Pes po si jap. Unë qaj njeri jam. Pse shka? Po për qëtë punë këni artë të keqë Për qëtë punë që një degjenerim merr një bugar, mi u bo emisionet këtu. Merr një faqe të zeza, e në vend se mi largu pi këtu, unë shkoni përzihi edhe ju me ta. Edhe ti, se po jet mongi në isen. Pse më më qytë të shinë mjerë në Bugari të konë mi morën? Po që ta këtojnë? Aj, ku, ku, po. Ha, më që këtë më qonë? Ani që në gomë, Ha, që po ta pranoj me një, me një kusht. ja më shumë qitë kushte. Më ra kishën e mojë. Se kur, kur ta japi fjallën, këm që e A, mojë. ti, ti, ku ti thonë dikuj, sa shto është, dhe sa shto del, dhe desa, se. Bacabib. Aj, ku, ku, no, Të më të qartë. Bacabib, Ha. në gomë. Në bashkë më shku, mos shko, mos shko. Ja, ja, pa shku se lo! Ja, ja, pa shku se lo! Po, edhe nëse ki vendos me shku, kur të thehesh me mu mos fol. Ta ta kish me dije. Kush? Ti, unë e Se ti e mos fol. breshkem të të bon. Jo, pasha zotë, me thonë vllavi Martinit shkoj, e me kesh do joja me Më mu. ta zrit ftyrën atë gjallë. Në Big Brother, a? Unë i pari atë kam e marrë çmimin. Nobel ato. Paqësor. Që ato pare, në koftë se Honoris shkon, causa kanë më më shpallë. mot kanë me të shpall. Ty kanë me të shpall budallën më të madhën e mo. A, ndo. E, ngom tash ti. Ha. Në koftë se shkon edhe fiton. Pa. Mas pari, Zemra që ato automatik pare, me fitu. që ato pare mi marr, me shku te Halil Kastrati për shembull. Shka me batë? Ha? Shka me batë? I thun Halil Kastrati ka nevojë në kush me mbaru në i shtëpi, a në i sen. Mi shu pare dikun dedikim me mision, dikun për bamirësi baca. Ka shku me një edhe mu. E, mirë, bravo. E, ç'është? Nuk e kam zemrën e prerë. E, ç'është? E kom thije prom. Do më thonë që ato pare, Prom kom fol me Halilin. e, E mirë. veta shkaj ke punta e mirë, tha valla që qëtu, të shtëpia pleqve të nejt, mirë, nësë rat, kam e shku, tha, Mi avon dorën për atyne. omra, tha, kam e shku. Ai lumi ai për shpirt vetin, E lumi tha, ai ha, për shka shpirt. thire? Thash, i kalzova, thash, të shtu du me hi 200.000 euro, ishin, thash, e, e kom bo një jetë, thash, të shpyrë të zemra, po më that, që si shtëpia që po marrën, thash, me të do një 50.000, marraj dy shtëpia, një, sot dolin, thash, për mi e ki, tha, për shka, çfarë po orë, thash, që fitoj në Big Brother, tha, që shka po të them, korë më ka bo. Ha? Ja, tha të porë si marr, A? Ja, unë e prita që po më thot vallahi Zoti kur mos të hup. A di ç'u thot? Ba Po, mirë, ba mirë, Zoti kur mos të hup. Po. Mua diçka më tha. He? Zoti drejtoft. Mos u drejtofsh, Zoti të hup për temel. Po i hup tha i. E, mirë, Bre pas. poshtër. Bre pes, ç'është më tha? Që s'po dje morë, tha më pleshnit me do më shku më bë të parë, tha s'hin aty. Se kam e shy shpyrta, tha këtu unë. Shka i thotë do më hi, a? Ja, unë thash apet do me hi, tha shka për ndrosë më mshil kur, tha më së më thirrë më. A. Do kështu për në të ndut. A, a, Ma një në fort. a. Më rëndësi ti me dhez, me po bom ti. E, hiq, nuk e kom Go. do men. Konsultova apet me najkan Ua, kom si jo. Na i E kanë- kom si edhe na imin, na im të novën. Kom fol me to. Edhe ai. Miftina? Fjalë po miftin. Jo tha mos shëm, mos ka po mi hinja mos na korrit. Thash pse beshat korrit ty babë s'kam. Jo dhe. E, thash baba më ka dek mati. Jo tha jo se s'prinojna mo. Tha mo tani ta dish je kom dorë këtë leqitën për teje, mo kërkur s'fol, kërkur s'taros, thash më hap alla më fort. Rrëtish ti ku e ki venin, mu lëm vend A tem. ti ti të mësu ata. Ha. Sa ai gabim ti mirë. Po a di Ti shumë në Big folke. Brother mirë ti. A di shumë folke. He. Si më dosh më azon venin atino, unë më bo mifti. A jem to të ti? Po, ka po. A ju? Të në vend tonin, unë vend temin. Po jo bën vend tonë në shtëpi tonë. në E ma, punë, me pe të gjithë- bona e mirë, se merë kesh. Thash, qëra atë era, së s'me nevish për veti. Tha, ha, tha, shi kum vendos 20.000 euro me orë milion për studentë aty. Me drese, po. Han me drese. Po. Shka tha? Be boni, pasha zotin, tha, menja më shkon, me të po, qëtun, hif që aty, mas që aty kur dash tu se, që s'kum bo kur dur ti thej. Ti tha me më prun, që si pora aty me ju shyrë në studentat, ata mësë, për qysh me fitu shpërblim, me fitu gjenetin, e ti mësë gjenemin be zotit marrë. Ma më shiri telefonin edhe A ai. mirë të pasa po. Du me thirë Fatmirin. Cilin Fatmir? Po më e ranë, kam Fatmir Latif. Shka, po kujdes të përkraja? Po. Po tham, Jo, jo pasha zote e njo unë. Çka? Ja unë e njo. Jo pasha, bile, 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 ajo ndro marrë dhe më të rre krejt. A, ajo është, ajo është i sart fort. Ja, ja, ma baca bim, ngom. Ma baca bim se i pas e vetë njerëz të me shumë. E të pas kanë kallzu, të pas kanë udhëzu, e të pas kanë qitë në rrugë të zotit, të pas kanë bo me dije boll mirë, po pse je ti budall, e nuk je mush mend 80 e kusur vjet, 80 vjet e ki bo. E halo, halo me mend budallës, aty nuk ka kërkush faj. E pash vetën n'qaf, e pash vetën n'qaf. Në hifsh aty, ti ki hin Big Brother, veç ja ki mshel vetit derën në xhenet. Ngo shka po të E pse ata, e pse që e thira një kësi, hmm. një deputet, një ministër, ha? i kallzova i më tha shko, natë për kromi, tha. A, po ata që se budall s'lypin, si ti? Ata që se budall s'lypin, mërë? E pse ata më thanë, ndash me ta rrit në aty shikushmërinë me të përkrahë se me marrë vendin e parë, 50.000 euro binaj neve sa Po ata janë të mushun haram mër bacabib, o bacabib. Po Jet o bacabib pasha zote janë të mushun haram. E jetë e njek haramin, e jetë e njek faqen e zezë, bacabib. Ha. Mos e ti je plak për me të marrë. Ja, ti që ma do të mirën. E, bacabib. Faleminderit. Mo, ti apo në një 10.000 euro në kosh monge për naj pasterm, për naj drun, për naj sen, bacabib. Ja, për 10.000 euro, s'më bëj kurgjo mërë. E, 200.000 e ka i donë. Po, ja, valla 200.000 se kam. Jo, për vete, jo, Martin. Ha? Martin. Se di në familja. Ka orë, ka në në të tikë. Se shka? A. Ha. I kam borxh, Martin. Borxh kam. 200.000 euro borxh? Po. Te që tashti, te që tashti, te që tashti, te që tashti, që të thash, du me shku më sen, o Martin, me që po të ti, me më thonë me shka unë po t'i japi, me me shka që ti, se ty bënë pa që lonë mend me hinë ku lëpë drejshtë, ty bënë pa që ardhen që drejshtë, s'më ka lonë mend, aaa, që me hinë aty, që me hinë aty, o Martin, me hinë njeri me dalë majmun, me dalë drejsh, po si hinë aty me më ditë që pa lëshka bëhet, po kur po kishte bërë, Ty valloj jem të ta të të kojë se e di shka, tre vjet, tre vjet dhe ju kom borxh, shumë ju kom. Pra më thanë, ja porët, ja shpyrëtin, të zhë, veç familjen me s'ma ngusni. Unë jem gjendje me dek, ama që të si, po veç e pata me si, ndash me pa vllavin të gjallë që të vlla simpatik, të mirë, të amël, që që ti me kesh, kur si, kur je mas, mas, mas në gjërti, edhe kur je mas mirë që që të lashe, e për 200 euro për mu, po për të, ja, ja! Ma kajtë në niqkën, unë shkova për ufla. Veç kur tani ishe zonën të thërë për mu. Ngam. Po ka dje ka be baraktori. Po ma mirë me... Varrimi ti bohet me drek ose me ikindi. A vjen më folë në mozë dhe xhenozës? Po, po, ja, dalë, qërë. Eh. Baca Bib, ma mirë është me thirë e zonë. A të me lëbër, që dhe ma së të mrosë, ta dish, jo, këtu ma mirë? Baca Bib, ma mirë është me thirë e zonë i xhamisë për ty, se me të thirë zoni i Big Brother. Je si je, jo, Martin, po veç i puta, veç i stin gjëna se ty ben hifsha, ty ben kaka. Ja, si të Ngom tashti. Di që ja kum lujt, jemi tren. Ngom. Që aty në që ju ki borxh, ma mirë më ju kallzu qështu, me thonë merrni shpirt. Ju kum thonë. Se po, unë po, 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 ta kena vendos ta marrëm, thonë. Ja, kërkosh ta merr shpirtin. Po. Jo, baca Bib. Ma mirë me thonë që ndashim me më po në Big Brother, unë po shkoj po ja paguj por ta garantoj me jetë që ata borxhli ta kishin pagu ta kishin fal borxhin. Jo, edhe se një unë pyetja sa dy pak më në më të buta çaj një unë pyet pyetën e treve, do më tha. Ha. Veç se ki gruan e re, tha se pa ta kisha marrë se kisha. Te që aty marr Martin kur më tha, e nxjerr altin me Evropën në telefon kështu fol. Ta kisha. Në telefon, po dhe Pas e pas, ja, ja, pas e pas me marrë në qafë krejt. Qështu Martin? Halë. Keq që të muhabet e bona, keq që të pi bjen që të kom rrajt. E që shtë pi bjen i prinoj. Veç me shtin gjëra me thonë po t'jap 200.000 euro, me më shka që aty se një jetë ashtu kështu se kom pas me hi, bilon si lasë, rëpte me me këshyrë. Ja, veç lajmët. E ja qesë që i bën për mi televizorit, rap, si la me këshyrë. Hajde të Ha, po mi gjonë. Hajde. Ah, më rrëllon si po. Ja, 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 më po. Ja, po. Ja. Ja, këku. Vesh. Ka dale, prit. Da, këku. Vesh. Da, e ma besën se nuk hin që aty. Pasha zotin që është që ma ka dhonë shpyrt në aj ma merë. Besën po ta jopi që në hifsha që aty, që aty me qësha. Ha. O ti mesh jora, be. Po s'hijëm, Martin. Po nuk hijëm, mos mi e pas ti. Po dal po vrona, dal ja. që. Qetë në unë një kojsh ose borxh kum hi. Ja. Pa familje unë në kazino s'kom lujt. Po, 200 euro për shtëpi s'besoj, po nejse, mo ti e din. Nejse. Baca Bib. Vish jep ma bes, largo mos u prek. Nësi Mos më bone me të zeher. U bona marak, po të kallzoj se të kam pas që një javë ditë. Ti ku ke konë tu nejtë mshel, tu hik pi borxhlive, Po, valla. a? Po. Tu mos dal me të pa kush, tu mshef pi borxhlive, E. e unë të kujtoj se ki shku në ikon, e ki lona borën shkret, thojsha për të zot ka ndodhë në e sa në kesh. Unë e kom di që po është marak ti për mua, ani pse më diket, ani pse më pisket, ani pse më shon. Po, S'ki kum qënë, s'kum ku qej. Vlla më ki, vlla të kam. ja, vlla, ma mirë mos kisha pas vlla, po nejse, mirë boll, pshurën ta kësoj vllazni lokit, Ani, ngam. ani. Maca Bibi, Ha. vjen me mu, i merr paret. Uf, ta hum shabelu. Po jo- Lumja e nën që të ka qitë në këtë dynjo. Jo ti! Lumja e nën, aja nën që të ka mujnë në bark, i ka hop kom për ty, po të ka bu po folësh plot. E të ka qitë në këtë dynjo, ke bo urak. Po që e nën, që e nën të ka bo ty, që e nën të ka mojtë në bark edhe ty. Aj, nën, s'po, s'po një. Le, që e nën, nona jonë, Shka meriton ti? Nona mu qu që tash, pi qa qihit, e me orë me të puh që tu, jo ti me shku me po nonën. Që? E, Maca Bibi, që të pare i marrim bashkë, mija një stadin, ashtu kështu apet. as te pasha zotën, as i pikë. Shojnë, E di, po ndosht, E të di. be mon për vlo, e, ku më të gjimke, mu e ja korr, kur zoti më së të më. e ty zoti të marroft. Ah. I marrim paret e shkojmë i pagujmë bashkë. Jo me të dhonë në pare ty. Anë. Ato borxhe ku i ki më kallzon, U kry, shkojmë i pagujmë u bashkë. kry. Veç që aty, që Veç aty. sonë të ami porët, ti të fryna në shpi. Po valla se po fryn shka? ka i njeri edhe para e vlodit, vetë para gruës për vëllo. Mi u kallzu çfarë vllavi kam. O, nuk kam nevojë në mu fryti me mu. Unë, unë, jo ti se ti e di, ti, ti se bën për më fry. Ti e bën për, ti e bën për shpirton, e di ato. A sa herë më ke nxjerr për krizës. Që edhe zonja këshomit po thuhet. Që asë është. E, ma vaca Bibi. Mos e merr me Ti po në shtëpi. Jo, më Po ti ke shtëpia në shtëpi. O, qërë. o, mos, unë për mos me ti poshtë të bodallash, jam, jam po du me t'i dhënë paret. Lumi unë që Veç kfil mo. lumi unë. Njeri unë që të kam ty. Qëre, edhe diçka po të them. Ha. Dije mirë. Babës me që të lajmë që ma dho, ka mundësi u ka dridh vurri sonte. Pikëzimit. Po ti mo shumë men në i herë, mërë vaca Bibi. E s'ka marrë vesh kur, e tash mo. Mo shumë men në i herë. Transporti i kufomave Atdheu. Jemi këtu për t'ju ndihmuar. Bëjmë organizimin e dokumentacionit dhe transportin e të ndjerit nga e gjithë Europa për në vendlindje. Transporti bëhet me veturë dhe aeroplan.